Këto pamje janë marrë para ditën e kësaj të shtune në tregun Afni Rustemi, që ndodhet në zemër të krye qytetit. Si që shikoni edhe nga pamjet, arka të tëra me produkte peshku të prishura, hidhen në mes të ditës në kazanat e mbeturinave, që nuk ka pak që janë zbrazur nga firma e pastrimit. Që do të thotë se këto produkte të prishura peshku do të qëndrojnë në kazanat e plerave në këto temperatura të larta deri ditën tjetër kur të vi sërish makina e pastrimit, duke u kthyer kështu në një burim infeksioni, për të mos folur për aromën kutërbuese që përhapin. Por qytetarët që blejnë këtu, kjo situata është skandaloze. Ka më keq se kaq. Skandal është. Për çdo gjë, për çdo gjë, për çdo gjë. Ne nuk bëjmë asnjëherë njerëz. Ne do bëjmë, do ngelemi gjithmonë ignorant. Tregu Avni Rustemi administrohet nga Bashkia e Tiranës, por që e kalon krejtësisht jashtë vëmendjes. Në fakt, Bashkia ka përcaktuar vende ku mund të shesin tregtarët, por ata i refuzojnë dhe siç e shikoni edhe nga pamjet, preferojnë që të shesin produktet e tyre në trotuar. Pavarësisht gjendjes skandaloze të këtij tregu, si për ironi, Bashkia e ka përfshirë atë në guidën turistike të qytetit të Tiranës, si një destinacion që duhet të vizitohet patjetër nga turistët e huaj. Ndoshta do të ishte më mirë që specialistët e bashkisë, përpara se ta përfshinin në guidën turistike, ta vizitonin një herë tregun për të parë gjendjen skandaloze të tij.